que o vídeo mundsoet nga in-house decor. Mista Morgan Sport nuk ka më dyshime që finalja e Champions League-s e programuar më 29 maj në Istanbul do të jetë e gjithë angleze. Nga njëra anë do të jetë Manchester City që vjen për herë të parë në historinë e vet deri në këtë pikë të kompeticionit më madhor evropian për klube, pasi ka fituar si askush më parë 11 nga 12 ndeshjet e këtij edicioni. Nga ana tjetër kemi një Chelsea që vjen për herë të tretë deri në aktin përfundimtar të Champions League-s, por në dy rastet më parëshme, një herë në 2008-ën, është dorëzuar përballë Manchester United, ndërsa në 2012-ën triumfoi pikërisht duke mundur Bayernin me penalti. Sidomos në mediat angleze thuhet se dy klubet i kanë kërkuar UEFA-s të zhvillojë ndeshjen në Angli duke parë lockdownin në Turqi si rezultat i shtimit të rasteve me COVID-19. Mirpo ja që organizmi më i lartë i futbollit evropian duket i bindur se do të zhvillojë gjithçka sipas planit dhe është e vështirë të ndërrojë mendje në javët e fundit, aq më tepër kur prej disa javësh është duke punuar bashkë me autoritetet turke për të zhvilluar këtë finale krejt normalisht, madje me pranim edhe të 25.000 tifozëve, teksa janë darë edhe nga 4.000 bileta për klubet. Duke u kthyer tek finalistët, duket se tradita si deputuese në finalen e Champions League-s nuk i busiesh City-t, përderisa nga 7 në 8 raste të mëparshme ka humbur pikërisht skuadra që vinte si deputuese deri në këtë pikë. Por gjithsesi Citizens kanë në radhët e tyre pikërisht atë Pep Guardiolën, i cili ka dalë triumfues në 9 nga 10 finalet e tij si deputues, pa llogaritur edhe se ka humbur vetëm një herë në 15 finale që ka zhvilluar deri tani. Natyrisht pas 3 javësh pritet të shihet se sa do të vlen këto statistika në fushën e lojës, por nga ana tjetër kemi edhe një Tuchel që vjen për të dytën vit radhazi si finalist në Champions League dhe bën këtë me dy skuadra të ndryshme. Vjet ishte me Paris Saint-Germainin ndërsa këtë vit me Chelsea. Por më tepër që kur ka ardhur në kryet e londinezëve më 24 janar e ka ngritur skuadrën në nivele të paimagjinuara duke arritur përveç finales të Champions League-s dhe ato të FA Cup, ndërkohë që gjendet në garë për vendet e para në Premier League. Tashmë në arenën evropiane vjen edhe me petkun e mposhtjes së 13 herë kampionëve të Evropës Realit të Madridit, që ka një bilanc pas një fitore kundrejt teknikut që drejtonte më parë Borussia e Dortmundit e Paris Saint-Germainin, dhe tashmë është në kryet të Chelsea-t. Në lidhje me blut nuk mund të lihet pa përmendur fakti që mbrin në këtë finale për herë të tretë, pasi më parë gjatë sezonit ka ndryshuar gjithmonë trajner. Ndodhte në 2008-ën, atëherë kur Avraham Grant zëvendësonte Mourinho, më pas në 2011-2012-ën ishte italiani Di Matteo që zëvendësonte Villas-Boas, e tashmë është Tuchel që sjell londinezët në finale pasi zëvendësoi më 24 janar pikërisht ish-mesfushorin e bluve Frank Lampard. Sa i takon përballjes mes Guardiolas dhe Tuchel në një finale, rasti i vetëm daton në vitin 2016, atëherë kur dy trajnerët drejtonin respektivisht Bayernin dhe Borussia në Dortmundit, dhe ishte Bayerni i spanjollit që pas rezultatit 0-0 në 90 minuta të rregullta më pas të triumfonte me penalti. Në pritjet të finales së madhe ka pasur dhe një antipas në Premier League që ka fituar Chelsea, duke shtyr kështu City festën e titullit. Ndërsa në arenën ndërkombëtare City dhe Chelsea përballen për herë të dytë pikërisht pas 50 vjetësh, teksa përballja e fundit e këtyre dy skuadrave në Europë ishte një gjysmëfinale e Kupës së Kupave të vitit 1971 që fitoi nga Chelsea 1-0, si brenda në fushën e vet ashtu edhe në transfer. Ndërkohë City është kthyer në një finale të kompeticioneve evropiane 51 vite pas asaj të fundit që e luante pikërisht në Kupën e Kupave të vitit 1970. Gjithashtu është përcaktuar dhe finalja e Europa Ligës që ka shmangur një përballje tjetër angleze dhe merit për këtë ka natyrisht Villarreali i Unai Emery, i cili mund të konsiderohet si mbreti i Europa Ligës pasi ka fituar 3 herë në vitet e fundit, ndërkohë që nga 2014 deri në 2016 ja ka dalë ban me një skuadër pikërisht Sevillën, ndërsa ka çuar dhe Arsenalin përpara 2 vitesh në deri në aktin përfundimtar të kompeticionit të dytë për nga rëndësia në Evropë, e tashmë me skuadrën që vjen për herë të parë në një finale evropiane, do të kërkojë të sfidojë Manchester United që konsiderohet si favoriti i madh dhe që për herë të fundit ka fituar Europa League në 2017-ën, atëherë kur drejtohej nga Jose Mourinho, i cili befasoi gjatë javës duke zgjedhur Romën si etapën e ardhshme të karrierës së tij. Bujtë
madhe bërë edhe vendimi i UEFA-s për të dënuar me shumë mundësi 3 nga 12 klubet rebele që patën idenë e krijimit të Superligës. Me 9 prej tyre, pikërisht 6 angleze, 1 spanjolle dhe 2 italiane, duket se qeveria e futbollit evropian ka arritur një marrëveshje në bazë të cilës klubet praktikisht kanë pranuar gabimin e bërë, duke rënë dakord që si gjobë të mbahet një 5% nga të ardhurat që do të japë UEFA për pjesëmarrje në Kupat e Evropës. Ndërkohë, Real, Barcelona dhe Juventus, që rrezikojnë deri në 2 vite përjashtim nga Kupat e Evropës, kanë reaguar ashpër ndaj këtij vendimi, duke qëndruar pikë së pari desë Superligës, duke shprehur gjithashtu gatishmërinë për të diskutuar, por kanë zbuluar gjithashtu dhe kërcënimet e shumta që kanë marrë gjatë kësaj periudhe nga UEFA. Pyetja që lind natyrshëm është, a ja vlen vërtet që UEFA të bëjë patre nga emrat më të rëndësishëm të futbollit evropian në kompeticionet e saj? Nëse ju pëlqeu kjo video, bëni like dhe subscribe.